Atëre shikues, jemi në kohë produzuar këtu në News 24. Sot është ditë mërkur, data shënon 10 korik 2024, është ditë e 196 e viti. Deri në përfundim të këti viti kanë vetur dhe 170 ditë tjera. Ne nisim pa umbërko me shtypin e ditës, shojmë fillimisht titujt kryesor të gazetës Panorama. Rezoluta ndaj Greqisë në fuqi që prej vitit 1940, PSPD të hiqet ligji i luftës. Çfarë përmban ligji? Partia Socialiste dhe Partia Demokratike rënë dakord dje për projekt rezolutën ndaj Greqisë në mbledhjen e konferencës së kryetarëve. Dy partit kryesore në vend vendosën të mbështesin partinë që përfaqëson interesat e komunitetit Çam dhe të miratojnë në kuvend një deklaratë për forcimin e marrëdhënieve me Greqinë dhe heqjen e ligjit të luftës. Në konferencën e kryetarëve, si rrallë ndonjëherë me unanimitet, përfaqësuesit e të gjitha grupimeve kanë vendosur që kjo deklaratë të miratohet më datë 18 korik në parlament. Në faqen 3, gjeni materialin e plot. Kryeartikulli i gazetës Panorama për ditën e sotme, partitë politike larg paktit për kodin zgjedhor, çfarë i thelloi mosmarrveshjet ose bëhet thirrje për gjithë përfshirje. Zgjedhjet në Imar, Komisioni Rregullatori i KQZ-s nuk miraton afate të rrëzon dekretin e presidentit votimi i projekt vendimit. Tituj të tjerë, përfituan tendera abuziv, sekuestrojnë pasurit e kompanis 5D, skema se si qarkullonin parat. SPAC sekuestron edhe dy kompanit e tjera të Redi Mollës, në skenë edhe biznesmeni i lidhur me Beqajn. Në faqen 5. Komisionet hetimore kushtetuesja rrëzon ligjin nenet që shfuqizohen. Në faqen 4. Afatet legalizimet në Tiranë rrethe lista me 484 familjet që kanë gati lejet. Listën e gjeni në faqen 9. Vëllimet, vepra e plot për Skënderbeun, i biri i Kristof Rashrit, punuam familjarisht. Në faqet 14 dhe 15. Pjetër Arbnori, 64 ditët në dhomën e vdekjes dhe vendimi i presidiumit në vitin 1962, dënimi fatal dhe kalvari jetës në diktaturë. Hapësira opinion. Gëzim Tushi shkruan, shoqëria e fragmentuar dhe vallja e jetës individuale, në faqen 19. Edison Nypi, ja ku gjalloj. Opinioni fundit vjen nga Eva Mërtiri në faqen 18 të duash dhe të mbrosh monumentet e natyrës. Të ishin titujt kryesor të gazetës Panorama për ditën e sotme, gjeni në çdo pikë shitje të gazetave në vend. Ne do të vijmë tani me tjetër gazetë të përditshme me gazetën shqiptare, shohim titujt kryesor të saj. Projekti turistik në Sazan, Rama, propozimi nga dhëndri Trump. Kryeministri flet për Financial Times, kemi nevoj për super luks. Kryetari i qeveris komenton investimet amerikane në Sazan dhe Beograd, ndryshe nga Serbia, ku projekti u propozua nga Grenell në Shqipëri, erdhi nga Kushner. Ilirian Cilibashi për zërin e Amerikës, ndryshimet në kodin zgjedhor të vonuara. Krye komisioneri komenton reformën, votimi diasporës shqiptare duhej futur në ligj që një vit më parë. Kontrolli i pjesë e legjitimitetit, ligji për komisionet e hetimit, kushtetuesja, sënon të drejtën e pakicës parlamentare, në faqen 3. Vangel Tavo, do shpërngulem në Himar nëse fitoj bashkin, zgjidh çështjen e pronave. Ftesa e Ramës, flet kandidati për bashkin e Himarës, në faqen 4. Gjeni intervistën e Vangel Tavos, dhënë për News 24. Ishburi i vrau partnerin, flet 27 vjeçaria, krimi i paralajmëruar, policia talli. Në faqen 6, gjeni intervistën. Masat situat alarmante nga zjarret në jug, policia blokon rrugën. Dosier nga Fatos Veliu, shqiptari i Dachaut, para hyrjes amerikanve, nazistët u shndruan në grabitës të rëndomt. Dokumentet ishtë përndjekurit listere me emrat e 15.000 përfituesve në faqet 20 dhe në faqet 23 gazetës shqiptare ditës sotme. Hapësira opinion, Andi Bushati shkruan,
shtregon 4 gushti për zgjedhjet e ardhshme. Artur Ajazi protesta si opsion për mbjetes politike. Do ishin titujt kryesor të gazetës shqiptare për ditën e sotme, gjeni në çdo pikë shitjet gazetave në vend, ne do të vijojmë tani me një tjetër gazetë të përditshme, me gazetën Telegraf. Përgjimet, ministri Akumbaro ka përlarë 220.000 euro më tepër se Ilir Beqaj. Dali në dritë të tjera detaje lidhur me dosjen hetimore të ish-ministrit Ilir Beqaj dhe personave të tjerë, që dyshohet se kanë përfituar nga fondet e BE-s, kur ai drejtonte Saspak. Historia e Ilir Beqajt me parat nis nga heqja e mandatit të deputetit në 2013-ën për tenderat dhe përplasjet me jurikim kur u emërua drejtor. Ja përgjimet si u përfshi Beqaj në skemën e vjedhjes së fondeve me restorant Gzona dhe roli kyçi miku të tij. Implikimi i Kumbaros dhe konsules së nderit të Norvegjisë në Shqipëri ja zoi njëkohësisht këshilltare jashtme e Ilir Beqes e Mirela Kumbaros. Tituj të tjerë, rritja e pensioneve të ulta dhe llogaritja e atit pleqërisë, flet eksperti Nonda Buxhuku. Është koha që të ndryshoj formula llogaritjes së pensionit të pleqërisë, që të shojë edhe në rritjen e pensioneve të ulta. Përsa i përket mënyrës së indeksimit të pensioneve, ai duhet të jetë i barabartë për gjithë, ja shembujt sa duhet të jetë pensioni mbi bazën e pagesave që keni marrë. Kryeministri Rama, projektet e mëdha turistike në ishullin e Sazanit do të sjellin fitime të jashtëzakonshme për vendin. Ardit Bido, sot duhet të kishim njerëz para drejtësisë për manipulimin e censit ku në Konispol u shtuan 2000 grek. Gjermania Bild konfirmohet skandali kombëtare si u abuzua seksualisht në kuzhinë punonjësja e hotelit ku qëndruan kuqezinjt. Në faqen 9. Kapitullimi i drejtësisë edhe ndërkombëtarët ndërgjegjësohen për eksperimentimin me drejtësinë VOA, magjistratët në vështirësi për shkak të shkarkimeve të vettingut, rrezikohet cilësia e hetimeve punohet me 60% të kapaciteteve, një prokuror ka në dorë deri në 500 dosje. Dosjeri Historia e rrallë e ushtarakut shqiptar dhe sopranos nga Modena, ardhja në 1943-shin, singelën në Shqipëri, udhëtimet në përmale, lindje e djalit, persekutimi nga regjimi dhe takimi në 1991-shin me familjarët kur erdhi delegacioni italian tek Hotel Dajti. Mjeku në familje, shenjat e para të shfaqjes së cisteve të femrat nga stresi, alergjit dhe çrregullimet e ciklit, pasojat e alkoolit për pankreasin dhe ushqimet që luftojnë azotemin në veshka. Opinion atë Gjergj Fishta, krenët e shqiptaris në lidhjen e Prizrenit, shkruan Frank Shkreli, ish drejtori VOA-s. Ismail Kadare, një maj e kulturës kombëtare shqiptare, nga Fitim Çaushi. Mozaik dhe aktualitet, si e shkroi Xhevair Spahiu, reportajin për 6 violinat e Lapardas dhe kënga e Nazif Çelës, Janinës Çipanësyt. Profesor doktor Valter Shtylla, Prizreni, qytet historik që meriton trajtim të veçantë. Reportazh nga Plum Gorica në përviset e Kolonjës dhe Leskovikut. Kujtim Spahi Vogli, regjizori që u dënua padrejtësisht si u bë gjyqi para kolektivit të teatrit popullor dhe spioni i Fierit. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Telegraf për ditën e sotme. Ne do të vijojmë tani me një tjetër gazetë të përditshme, me gazetën Fjala, shohim titujt kryesor të saj. Tryeza zgjedhore, PS dhe PD për reformën zgjedhore. Dështuam. Reforma dështoi. Partia Socialiste dhe ajo Demokratike e kanë pranuar në tryezën ku diskutoi për zgjedhjet 2025. Në prezencë edhe të kreut të OSBE-s ku kërkoi të përfshihet vota e diasporës, përfaqësuesit majtas dhe djathtas pranuan se nuk arritën të bënin reformë, duke akuzuar njëri tjetrin. Marrëdhëniet Shqipëri-Greqi rikthehet ligji i luftës, PS dhe PD bashkë për rezolutën e Idrizit. Në konferencën e kryetarëve është gjendur dakordësia për të kaluar
Rezolutën e kërkuar nga deputeti dhe kreu i PDU-s Shpëtim Idrizi për të hequr ligjin e luftës me Greqinë. Në takimet në nivellet larta, ligji luftës ka qenë temë diskutimi, por asnjëherë nuk është marrë një vendim. Suplementi ekonomi nga chatbotet tek superinteligjenca, harta e udhëtimit ambicios të inteligjencës artificiale, nga Gary Grossman. Katër mësime thelbësore në qeverisjen e inteligjencës artificiale, nga Pat Brands. Tituj të tjerë nga Gazeta Fjala. Opinion nga Frok Çupi, Rruga e Thumanës dhe dy histori kontroverse në fillime në fund. James Carville, Biden nuk do të fitoj, demokratët ka nevoj për një plan. Koment Britania papritmas është një fener stabiliteti në Europë, Franca po psjell trazira. Do ishin titujt kryesor nga Gazeta Fjala për ditën e sotme. Ne do të vijojmë tani me një tjetër gazetë të përditshme, me gazetën Dita, shohim titujt kryesor të saj. Bisedat e bërgjuara në Shkodër dhe lidhja fatale e krimit me politikën, shkruan Bedri Islami, çfarë tregojnë përgjimet nga një aplikacion i zbërthyer tashmë për politikën dhe dy figura të njohura të botës së nëndeshme në kryeqendrën e Veriut. Kryeartikulli i gazetës Dita për ditën e sotme, ekskluzive nga SBA, çfarë ka zbuluar Putin, analiza e Janush Bugajskit në Dita. Laku rreth shafës të Putinit po shtrëngohet, priten betejë të brendshme për pushtet, ndërsa Rusia vërvitet drejt kolapsit. Kina po përfiton nga dobësimi i Rusisë duke këmbgulur për naftë dhe gaz me çmime të ulta dhe duke lidhur me Moskën marrëveshje ekonomike, nga të cilat kryesisht do të përfitojë Kina. Në fakt Rusia po kthehet në një vasal të Kinës. Pjesë nga dosja hetimore, si doli në skenë restoranti ish ministrit Beqaj në eventin me fondet e BE-s, çfarë tregojnë përgjimet për ish kreun e agjensisë që menaxhonte fondet e huaja, kopësitja e faturave dhe dokumentet fiktive për të thithur parat. Një titull që vjen duke skanuar barkodin, Rusia e Kina bashk kundër NATO-s, luftanijet në manovrat përbashkëta tregojnë forcën. Tituj të tjerë, replika e avokatit, sa vjet burg rrezikon Berisha nëse rihapet 21 janari, dosja dhe provat si pas juristit që ka denonsuar disa herë Berishën dhe Metën. Në brëndësi, a e fitoi Macron bastin e ti të vështirë, një analizë geopolitike. Shqipëri Greqi një propozim për heqjen e ligjit të luftës. Frika nga SPAK, Erjon Veliaj dhe Berisha, shkruan Desada Metaj. Titulli i fundit vjen nga rubrika e shëndetit, disa mënyra për ndaluar rënjen e flokut. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Dita për ditën e sotme. Ne do të vijojmë tani me një tjetër gazetë të përditshme, me gazetën Sot, shohim titujt kryesor të saj për ditën e sotme. Artan Hoxha paralajmëron zhvillime të forta, SPAK po shkërmoq kastën e vjetër politike dhe kriminale, ja dosja që rrezikon të trondisë pozitat e Sali Berishës. Prokurorët kanë gati raportet e policisë, shërbimit informativ dhe vendeve partnere. Ja prova e vetme që nuk është sekuestruar ende që dëshmon se Sali Berisha është vrasë si i padënuar 21 janarit, gazetari që u plagos në protestën para kryeministrisë rrëfend pathonat e bujshme. Romeo Kara, për dosjen e 21 janarit, SPAK do të thrasë si dëshmitar Sali Berishën, Ina Ramën, Bamir Topin, Ilir Metën dhe ish funksionar të kryeministrisë. Ja videoja që fundos ish kryeministri. Luftë për poste në Partinë Demokratike, hijet e zeza të vrasjes Pierin Gjuvanit për ndjekin Gazmend Bardhin. Sali Berisha e çon në fjer dhe vendos Ervin Salianin, drejtues politik të qarkut Elbasan, japse krye demokrati e largoi nga vendi i krimit. Në faqen 7. Skandali që po jeton SPAK, si Belinda Balluku, shpalli fitues për dhënien me koncesion të bazës detare Limion, një kompani që nuk ekzistonte dhe në shkelje të ligjit, ja roli i Bajram Begajt dhe Olta Gjaçkës, Artur Meçollari, nxjerr të dhënat e forta që fundosin zëvendës kryeministre. Muslim Urrizi, SPAK hetim pasuror politikanëve, kanë vjedhur miliona lek nga shteti
Ja disa emra nga opozita që duhet e tohen dhe kush është koka në kryet aferave me Vilma Nushin e Çekapit, Janis Karathanos të laboratorve dhe hemodializën e Klod Allajbeut. Një tjetër ministër i përfshirë në abuzimet me fondet e BE-s, roli i restorantit Ilir Beqajt dhe faturat e fryra, ja si bashkëpunëtori i ish-ministrit fitoi të njëjtin tender dy herë. Ligji për komisionet hetimore kushtetuese ja shfuqizon marrjen e lejes nga gjykata e prokuroria për pyetjen e dëshmitarve. Opozita të drejtë ankimi nëse u refuzohet marrja e provave. Komenda analizë Namir Lapardhaja, shqiptarët ka nevojë për alternativë, jo për protest në mbrojtje të korrupsionit. Ramazan Sherja, duar që ndimojnë janë shumë më mirë se buzët që luten. Jak Simoni, votimi emigrantëve dhe proporcionali kombëtar domosdoshmëri për demokracinë në Shqipëri. Lesh ndoj, të ndryshojmë veten për një turizëm të qëndrueshëm. Gjon Neçaj, në Shqipëri intelektualët e rinj duhet të ndimohen nga politika. Skënder Kapiti, egoizmi, hipokrizia dhe ignoranca e modernitetit. Rajon dhe bot, boshti Rusi Kin provokon sërish NATO-n, ushtarët kinez zbarkojnë në kufit e Europës, manovra misterioze po zhvillohen në çdo cep të botës, ja pse Moska dhe Pekini po nxisin trazira në këtë moment. Orban vetë shpallet presidenti i Evropës, Brukseli reagon ashpër për pasturit të kryeministrit hungares, ja pse Bashkimi Evropian po shqyrton një lëvizje që nuk e ka ndërmarrë kurrë në histori. Tashë themet për shëndetin, kërcënojnë fushatën e Biden, një takim me dyert të mbyllura i demokratëve mund të ketë vulosur gjithçka. Ja sa shanse ka që presidenti të tërhiqet në këtë pikë të garës. Nis operacioni për ndarjen e Serbisë nga Rusia, Financial Times zbardh propaskenat, ja çfarë fshihet pas investimit miliarda dollarësh të dhëndrit të Trump në Beograd. Zbardhet mesazhi i Vučić për perëndimin. Kjo ishin titujt kryesor të gazetës Sot për ditën e sotme. Ne do të vijojmë tani me gazetën më të madhe sportive në vend, Panorama Sport, do të shohim titujt kryesor të saj për ditën e sotme. Spanja magjike në finale me përmbysje të çmendur. Festojnë 3 herë kampionët e Evropës, Jamal e Olmo çojnë në shtëpi Francën e Mbappes. Ditën e djeshme 2-1 Spanjë-Francë kryendeshja e gjysmëfinaleve, ditën e sotme është një tjetër kryendeshje. Holandë-Angli po në orën 21. Spanja pret një prej dy ekipeve të sotme në finalen e 14 korikut. Holandë-Angli sot në orën 21. Jamal, talenti që mahniti Evropën, dua trofeun dhuratë për ditëlindje. 16 vjeçari shënoi ditën e djeshme një super gol duke barazuar shifrat me Francën. Olmo pas i dyfishoi ato. Holanda-Angli premton spektakël, Southgate mundim çdo skuadër. Depay, Bellingham si mbretër pa kuror, Kumanit i ikën treni. Nga faqja 2 deri në faqen 11 gjeni materiale të zjeruara mbi gjysmëfinalet dhe finalen e Europianit 2024. Nga detajet për ndeshjen e djeshme Spanjë-Francë 2-1 tek takimi sotëm Holandë-Angli para përgatitjet, situata në të dyja kampet, holandezin dhe anglezin, shfarton trajnerët, projeksionet e mundshme të formacionit. Ndërkohë titujt të tjerë, Champions sot në orën 21, Egnatia luan në orar Europiani, Tetova ja dalim. Transferta në Gjorgji blokohet lojtari kosovar, Tirana ankohet në UEFA. Dëmtimi, Partizani humbet Taipin para maltezve. Trajneri i ri Roberto Bordin, një italian për Elbasanin. Opinion në gazetën Panorama Sport. Besnik Dizdari, kombëtarja e Shqipërisë që vjen nga Zvicra, në faqen 16.
Në Gjermani, skandal me punonjësin e FSHF-s, akuza për përdunim në faqen 17. Trajneri Silvinho pranon ofertën Kuqezi rinovim për 1 milion euro. Të ishin titujt kryesor të gazetës më të madhe sportive në vend, Panorama Sport. E gjeni në çdo pikë shitje të gazetave, ne do t'i rikthemi tani edhe një herë titujve kryesor të gazetës Panorama. Rezoluta ndaj Greqisë në fuqi që prej vitit 1940 PSPD të hiqet ligji i luftës. Çfarë përmban ligji, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike rënë dakord dje për projekt rezolutën ndaj Greqisë në mbledhjen e konferencës së kryetarëve. Dy partitë kryesore në vend vendosën të mbështesin partinë që përfaqëson interesat e komunitetit çam dhe të miratojnë në kuvend një deklaratë për forcimin e marrëdhënieve me Greqinë dhe heqjen e ligjit të luftës. Në konferencën e kryetarëve, si rallë ndonjëherë me unanimitet, përfaqësuesit e të gjitha grupimeve kanë vendosur që kjo deklaratë të miratohet më datë 18 korrik në parlament. Në faqen 3 gjeni materialin e plot. Kur artikulli i gazetës Panorama për ditën e sotme, partitë politike larg paktit për kodin zgjedhor, çfarë i thelloi mosmarrveshjet ose bëhet thirrje për gjithë përfshirje. Zgjedhjet në Imar, Komisioni Rregullator i KQZ-s nuk miraton afatet, rrëzon dekretin e presidentit, votimi i projekt vendimit në faqen 2. Titujt të tjerë përfituan tendera abuziv, sekuestrojnë pasurit e kompanisë 5D, skema se si qarkulonin parat. SPAK sekuestrojnë edhe dy kompanit e tjera të Redi Mollës në skenë edhe biznesmeni lidhur me Beqajn. Titujt të tjerë, komisionet e timore, kushtetuesia rrëzon ligjin, nenet që shfuqizohen. Afatet, legalizimet në Tiranë e rrethe, lista me 484 familjet që kanë gati lejet në faqen 9. Vëllimet, vepra e plot për Skënderbeun, i biri i Kristof Rashrit, punuam familjarisht. Material që e gjeni në faqen 14 dhe 15. Pjetër Arbënori, 64 ditët në dhomën e vdekjes dhe vendimi i presidiumit në vitin 1962, dënimi fatal. Kalvari jetës në diktaturë. Materialin e gjeni në faqet 16 dhe 17. Hapësira opinion, shoqëria e fragmentuar dhe vallja jetës individuale, shkruan Gzim Tushi. Edison Ypi shkruan, ja ku gjalloj. Opinioni fundit vjen nga Eva Mërtiri, të duash dhe të mbrosh monumentet e natyrës. Të ishin titujt kryesor të gazetës Panorama për ditën e sotme, e gjeni në çdo pikë shitje të gazetave në vend, ne do të shkëputemi tani për një hapësirë të shkurtër publicitare.